Në anë të rrugës nacionale e cila lidh Shkozetin me Plepa, ndodhen këto grumbuj plerash të hedhura nga qytetarët në mungesë të kazanëve të mbeturinave. Ky aks rrugor ka tashmë 2 vjet që është përfunduar dhe gjendja në anë të tij mbetet e njëjtë, në njërën anë gërmadhat e ndërtimeve dhe në anën tjetër plerat. Këto janë fakte domethënë se që tregojnë se sa pas dore është lënë zona për të cilën nuk ka asnjë mirëmbajtje. Në anë të saj ndodhet një numër i madh banorësh të cilët duket qartë nga pamja jo estetike që po paraqesim se si ndihen të braktisur nga mungesa e projekteve të pushtetit lokal. Banorët shprehin pakënaqësinë si për mbeturinat që nuk kanë ku t'i hedhin veç se para shtëpisë së tyre dhe terrenit që është kthyer në një xhungël që prej vitesh nuk vihet dorë. Nuk ka koshë, nuk ka, domethënë, komunalje duhet të bjerë koshët. Tu ana tjetër ne që unë jam banor i kësaj lagjës për 20 vjetësh, ana tjetër ne s'ka koshë fare, që jo i hun plerë tu. Kanali këtu pa la fare. S'ka as gjojë. Da lajm as gjojë s'bën. Vasha ujë gjatë dimit, vasha ujë den gjatë e prish. Edhe asfaltin ujë. Për sa kohë është ka kjo rruga e tim? Që këtu? Po. Që po të ketë? 50 vjetë. Edhe së është bo. Zonat të tilla janë të shumta në qytetin e Durrësit, ndërkohë që mirëmbajtja nuk bën pjesë tashmë në fjalorin e punës së përditshme të bashkisë, institucionit që administron territorin, mjedisin dhe higjienën në këtë qytet.